Po, ngjarja e sotme është rrjedhoje ngjarjeve të javës të fundit që kanë ndodhur në vendin tonë, ku kemi pasur një numër të veprave të cilat janë lidhë me grabitje të armatosur dhe kemi pasur një lëndim apo plagose të një zyrtarit policor në qytetin e Suarekos dhe sot ka përfunduar me një të vram nga ana e grabecve, supozohet që janë personat të cilat kanë kryer domani numër të grabitjeve në vendin tonë. Po lënd kuptohet që nuk është në nivelin e duhur siguria publike në vend. Marë parasysh që të gjithë pjestarët e këti grupi, që po supozohet që kanë qenë përfshim në këto vrasje, në këto grabitje dhe që kanë shti drejt organeve trendit që kanë mund përfundin me vrasje, janë me një të kaluar të theksuar kriminale, me veprat të cilat kanë konsumun të kaluar, janë, si pas të dhanave të policis, janë veprat do të thëtë që kanë pas bëjnë me plagosin e të kaluar, me tentim vrasje dhe me prishtë e rendë dhe qëtësis publike, dhe të njëjtët fatkesisht janë lanë në liri duke mos o monitoruve përtaria atyre. Mirë po, me një punë intenzivi që kanë bërë organet lisë batuse, javët e fundit, është arritur që të identifikohet këtë grup i armatosur që ka kryer një numër të madh të këtyre veprave kriminale dhe i njëjti supozohet që tashmë është neutralizuar dhe është në prangat e policisë. Fakti që janë arrestuar, shkurtimisht zoti Shkodra, fakti që janë arrestuar këtë grup, a flet për sukses të policisë? Po flet për një dimenzion të organeve legjislatuese, to janë supozime fillestare që ata mund të jenë kryeset e këtyre veprave penale, mirë po duhet lanë deri në momentin që dëshmohet me anë të provave që të njëjtit janë të përfshirë në këto aktivitete kriminale të cilat kanë rezultuar edhe me humbjen e jetës së njeriu sot. Zë Shkodra, falenderoj shumë. Falenderoj shumë për kohën. Natyrisht që kanë rrezikuar sigurinë publike, vetë fakti që ka pas shtana do të thotë shkëmbim zjarri mes forcave trendi dhe këtij grupi kriminal në qendër të qytetit, në një lagje shumë të banuar, le të kuptohet që kemi pas të bëjmë me një grup mirë të organizuar.